Çmimet nuk janë më të larta se vitin e shkuar në Durrës, madje ka një rënje këtë sezon. Kushtet i shohim më të mira dhe së fundi nuk mund të mos themi edhe pak turizëm patriotik. Pothuajse këto përmendim si arsye që i ftojmë emigrantët dhe qytetarët e rrethëve të tjera të rikthehen për pushimet në qytetin ton. Më pëlqen se vim zëre çdo javë në fund javës, nga 3 ditë. Si duken? Kemi një dhomë këtu edhe, kështu që. Si duken kushtet? Mirë, çka? Nga Kremona e Italisë. E përgatoni shpesh plagën e Durrësit? Çdo vit vi, për këtë shtoka ime, edhe vi. Tash është edhe përmirësuar, ka më pastërti, ka më rregull. Kushtet i duken të përshtatshme? Kaluar mirë? Po. Shumë, shumë mirë. Tash i çik çmimet, po ormai plazhi kushton më shumë dhe na mësusin çdo vend. Në krahasim me vitet e tjera, si vjetër shumë pastër, si bregu i plazhit, si për plerat, si për të gjitha është më rregull. Ujë ka, drita të smungoj, por ne plazhi i Durrësit është plazhi i Durrësit dhe nuk e ndrojmë asnjë vot. Ma kemi ardhur shpesh këtu, fakt, edhe banojmë këtu, më thotë drejtën, po puna që do akoma punë, fakt. Si ka nevojë? Mirë. Nuk kanë. Krahasim me vitet e tjera. Ma mirë. Shumë qytetarë kanë zgjedhur të kalojnë ditët e nxehta të verës në plazhin e Durrësit. Sot, plazhi preferohet nga shumë qytetarë vendas, por nuk mungon edhe pushues nga trevat e Shqipërisë. Vëmëre çadra të mbushura plot dhe familjar të kënaqur, ajo çfarë i shtyn më shumë drejt pushimeve në këtë qytet është edhe mundësia për të njohur historinë e qytetit të lashtë. Duke u shprehur për televizionin Adrianet, ata u bën thirrje bashkë qytetarëve të zgjedhin si destinacion Durrësin dhe të kalojnë pushimet në këtë vend bregdetar.